Po i gjithë materiale sensitive sot ka arrit me ko, të gjitha vendvotimet, 5 vendvotime sa janë këtë qendër 1001-2, jenë hapë në ora 7 me ko dhe ka fillu dalja me kohë votuze. Krahasuar me zgjedhjet e kaluara deri në këtë kohë, a është fluks më i madh i votuesve apo jo? Jo, krahasim me hera të tjera, këtë rrahë është më pak për arsye se mëngjesi ka qenë shumë dobse për shkak kushteve atmosferike. Shumë e ftohtë. Shumë e ftohtë. Të borës. Përndryshe, profesorin Agem e kemi edhe kimes. Cëla është formula kimike e borës? Jo, së. E pse së? E ngurt. E ngurt. Okej, faleminderit. Qysh, sa vendvotime i kemi brenda kësaj qendre? 5 vendvotime, vendvotimi 5 është edhe me kusht. A kemi edhe prej nacionaliteteve të ndryshme që do të votojnë? Ja, prej nacionalitetit tjere në qendrë tjetër. Okej, atëherë unë po të falenderoj shumë dhe besoj që do ta kemi rastin me u kysh prapë me rezultatet tjera gjatë ditës. Faleminderit, suksese, i uroj e i përgëzoj të gjithë të dalin, edhe pse kushtet atmosferike. Sot nuk u morën vesh me këshyrë cila ndeshë, do të kryp me shfarë rezultatë. Herën tjera. Herën tjetër. Atëherë, kjo është Kamenica, kjo është edhe menageri i qendrës matë modhë në këtë komunë, për momentin gjithë shka është të shku mirë, one po besoj që pa kanë me ngri temperatura gjatë ditës për arsyës është te për ftohtë, e saj përket qështjeve tjera, ka pas disa qështje, disa qytetarë të cilët nuk i kanë gjetë vetë në për lista zgjedhore, mirë po punohet që edhe ata me shfrytzu të drejtë të rekushtetuese pra votën, për ndryshe gjithçka është të shku mirë, gjithçka është brenda kondiktave normale, unë besoj se kështu do ta kemi një ditë e shfrytëzoj rastin miftu të gjithë votuesit potencial me dalë me shfrytëzu votën e tyre. Për ndryshe, fal zotri, a ka mundësi me bënë intervistë? E kemi këtu një zotri i cili për momentin e poshtë është do na shiku, nuk po më intereson për kënd keni votu, nuk po më intereson partia ju, thjesht po më intereson me ditë se kush jeni ju fillimisht dhe çka pritni prej këtyre zgjedhjeve. Faleminderit, ju përshëndesoj juve. Shuam Florim Bilalin nga Kamenica. Zotër Florim, a pritove me dalë me votu sot? Jo, me knasësi kam dalë. Qka pritni për e këtyre zgjedhjeve? Po për këtyre zgjedhjeve pritni ma mi për të gjithë, për të rritë, për punësem, për gjitha për të mira. A keni dalë vetëm apo keni dalë me familje ju? Me familje. Me familjen? Me familje. Okej, unë e shpresoj që si cili ka shfrytzu të drejtën e vetë, si pas mendimit ti, edhe besoj që do të bëhet që shka ma mirë. Shpresojmë të gjithë. Faleminderit shumë, zotë Florim. Atëherë, gonxhe dhe kushtrim, kjo për momentin është atmosfera, po më një zotëri i cili na dha në intervistën, e besoj që nëse ka diçka shumë interesante, do të kyçemi prapë, për ndryshe do të jemi në lëvizje në komunën e Kamenicës, gjithashtu do të kemi lidhje direkte nga vende të ndryshme, fshatar të ndryshme nga këto komuna.